Largimi i Sonila Qatos nga detyra e drejtorisë së agjencisë së rrugëve është një tregues i qartë se banda kriminale e Tiranës ka filluar luftën e brendshme për të ndarë plaçkën e grabitur nga populli. Pjesa e Tiranës në çdo tender, në çdo kontratë është e sigurt. Lufta bëhet se kush nga varësit e tij merr pjesën tjetër të korrupsionit. Lufta gati 2 mujore për tenderin e rrugës Kardiç-Telvin vuri përballë Ministrin e Infrastrukturës dhe Drejtoreshën e Rrugëve Sonila Qato, mes të cilave u prish pazari për kompaninë që do fitonte miliona euro për 1 kilometër tunel. Të dyja kompanitë janë kliente të preferuara të Edi Ramës, Gjoka Konstruksion e koncesionit kriminal të rrugës Arbërit dhe Vlezit Hysa, e njohur si kompania fasad të këtenderi i Unazës së Re. Partia Demokratike po sjell sot prova se si këto kompani ishin të dyja në shkelje të kritereve për konkurrencë të ndershme dhe se si në këtë tender u përdorën kompani të tjera për të mbuluar fituesin e vërtet të tenderit me ofertën më të lartë 20 milion euro. Emri i kompanisë Vlezrit Hysa nuk shfaqet pothuajse askund në tender, por njësoj si me skemën e DH Albanias tek Unaza Re, ajo ka përdorur dy kompani tjera të lidhura me të. Megjithse kjo është një skemë mashtrimi ndaluar me ligj, Sonila Qato është shpallja të fituese me konsorcium e kompanive të vëllezërve Hysa, oferta e cilëve ishte 4 milion euro më e lartë se konkurrentja tjetër. Rreth një muaj më parë vëllezërit Hysa janë shpallur një kohësisht fitues edhe të lotit të fundit të Unazës së Re, i cili është anulluar disa herë. Në mënyrë që të fitonin të dy tendrat njëkohësisht, 40 milion euro, me bashkëpunimin kriminal, kompania Vlezit Hysa përdorën kompani të tjera duke fshehur identitetin në tenderin e rrugës Kardiç-Delvin. Kompanitë që kanë përdorur për mashtrim janë Sulova Ndërtim dhe IRCOP, një deg e kompanisë italiane e hapur pak ditë përpara marrjes së tenderit. Dokumentat tregojnë se këto kompani, Vlezrit Hysa, Sulova Ndërtim dhe kompania IRCOP janë në fakt të treja e njëjta kompani, të treja me të njëjtën adresë, të treja me të njëjtat emra kontakti, të treja me të njëjtin numër telefoni, të treja me të njëjtin përfaqësues që merr licencat, që aplikon për licencat. Nëse do të zbatoheshin rregullat e tenderit, ato duhet ishin skualifikuar për mashtrim të autoriteteve, por për ndërhyrje në ofertë, siç e parashikon ligji, dhe jo të shpalleshin fitues me ofertën më të lartë, apo t'i bëheshin favore të tjera teknike. Dokumentat që disponojmë tregojnë se Agjencia e Rrugëve ka pranuar në kundërshtim me ligjin për të ndihmuar firmën e saj të preferuar që nga modifikimi i kritereve të garës deri tek shtyrja e afatit të hapjes së ofertave, në mënyrë që kompania të merrte licencën për cilin ka aplikuar. Në qoftë se do ta shikoni, në faqen QKR, dokumentat e kompanisë tregojnë që data e marrjes së licencës është 5/9/2019, është pikërisht data e mbylljes së ofertave. Për këtë arsye ofertat, pranimi ofertave u shty edhe me një javë tjetër. Ky është një rast i rëndë korrupsioni, ku përfshihet drejt për drejt përfaqësuesja e këtij autoriteti. Por në qeverinë e Edi Ramës konkurenca e ndershme nuk ekziston. Ecuria e tenderit Kardiç-Delvin tregon njëkohësisht se dhe Ministria e Infrastrukturës ka qenë e interesuar që të fitojë një firmë tjetër e lidhur me Edi Ramën, Gjoka Konstruksion, kompania e koncesionit kriminal të rrugës Arbrit. Megjithse kishte një ofertë 4 milion euro më të ulët, Gjoka u skualifikua nga gara prej Sonila Qatos, por u rifut në garë pasi Komisioni i Prokurimit Publik e vlerësoi të padrejtë përjashtimin e kompanisë në pazar, sigurisht me ministren. Lufta e brendshme u bë akoma më egër kur drejtuesi i autoritetit të rrugëve refuzoi që t'i bindet vendimit KPP-s dhe nisi procedurat për skualifikimin e përsëritur të kompanisë Gjoka. Bëhet fjalë për falsifikim me punimet në rrugën e Arbrit, cilat Gjoka Konstruksion i ka paraqitur edhe në tenderin që ka pretenduar për të fituar Kardiç-Delvin si një kriter përmbushës për kualifikim. Për këto punime Gjoka është paguar 23 milion euro nga Ministria e Infrastrukturës, por një grup inspektimi i Agjencisë së Rrugëve 10 ditë përpara anullimit të tenderit raportoi se Gjoka ka falsifikuar të dhënat dhe nuk i ka kryer këto punime në masën 20% për të kualifikuar në tenderin e Kardiç-Delvin. Falsifikimi është bërë në bashkëpunim dhe me firmën që mbikëqyr punimet tek rruga e Arbrit, me cilën Gjoka ka hyrë edhe si ortake në këtë tender, ku dokumentat tregojnë që kompania mbikëqyrëse është e njëjta kompani e cila ka garuar për tenderin e dytë. Ky konflikt interesi është
indaluar dhe në ligj për kontrollin dhe disiplinimin e punimeve të ndërtimit. Ky ligj ndalon çdo lidhje mes firmës mbikëqyrëse dhe firmës e cila zbaton projektin. Bërja publike e konfliktit mes antarëve të bandës se kush do të marrë pjesë në korrupsionit e detyroi Edi Ramën që të anulloi tenderin, njësoj siç bëri me anullimin e parë tenderit të Kunaza e Re, kur ju zbulua skema e vjedhjes me kompaninë fantazëm DH Albania. Ky tender i anulluar nga pasaret e prishura është vetëm maja e icebergut të korrupsionit të frikshëm qeverisë të drejtuar nga Edi Rama. Partia Demokratike do të vijoj në ditët e ardhshme që të tregoj prova dhe fakte për të dyja kompanit, për të dyja institucionet të përfshira në këtë aferë korruptive. Aktualisht rivalet mes bandës janë arpushim, po në qofë se i largojmë ato të të vazhdojnë të vjedhin edhe të ardhmen e fëmijëve tanë. Për këtë arsye, Partia Demokratike i bën thirrje gjithë institucioneve, prokurorisë, pra që pak sa ka mbetur prokuror të ndershëm atë institucion, kontrollit lartë të shtetit, çdo institucioni ndërkombëtar që të reagojë para se të jetë në vonë. Sido që të jetë, plani jon antimafia do t'i vendos para drejtësisë të gjithë ato që abuzojnë me burimet publike, me fondet publike.